Zgjedhjet më shumë se për çdo tjetër kanë interes dhe rëndësi për zgjedhësit. Këtë deklaroi sot ODIHR dhe pikërisht këtë ka deklaruar dhe ka mbështetur fuqimisht gjatë gjithë kësaj periudhe kur jemi përpjekur për zgjedhjet lira të ndershme, pra këtë ka deklaruar dhe Partia Demokratike. ODIHR i tha shqiptarëve se më 30 qershor nuk pati zgjedhje, ku zgjedhësit shqiptar të kishin mundësi për të bërë një zgjedhje të lirë, të ndershme, me plot mundësi për ata që do të përfaqësojnë. Mungesa e zgjedhjes i ka bërë këto zgjedhje nul. ODIHR deklaroi pas një kujvok se vetëm një gjykatë për shqyrtuar dekretet e Presidentit të Republikës për datën e zgjedhjeve është gjykata kushtetuese. Kapja e plot e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e të gjithë komisioneve zgjedhore nga Partia Socialiste. Refuzimi të drejtës partive opozitare për të pasur antarët e tyre në komisione, sipas ODIHR-it dhunoi kodin zgjedhor dhe qëllimin e kodit për të siguruar balancimin politik të komisioneve zgjedhore me qëllim për të garantuar të drejtat bazë të zgjedhjeve. Kjo është deklarata paraprake më e fortë dhe më e ashpër që ka bërë ndonjëherë në 20 vitet e fundit ose bë ODIHR-i, duke kritikuar rënd rolin e qeverisë në shkatrimin e zgjedhjes që duhet kishin zgjedhësit shqiptar për të vendosur ata që do t'i përfaqësojnë.